Përshëndetje, të gjitha kafshët në natyrë mund të përhapin infeksionet tek njerëzit. Sot do të flasim për infeksionin që përhapet nga macja, toksoplazmoza. Pra, jo vetëm kafshët shpiake, por çdo lloj kafshë mund të përhapi infeksion. Siguria ushqimore është çështje e ditës, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në bot. Toksoplazmoza është një infekcion parazitar që transmetohet nga macja. Është një qelizor që e bën atë të depërtoj leht në gjak, duke prekur kështu organet me rëndësi etike si trurin, zemrën, mushkërin, veshkat dhe gjendrat limfatike. Toksoplazmoza është zoonoza më e përhapur në të gjithë botën, e cila prek të gjitha grup moshë. Epidemiologjia. Studimet serologjike kanë treguar se shumica e kalojnë në mënyrë të heshtur. Më e përhapur e gjejmë në zonën tropikale, në vendet e ngrohta, ku 80% e popullatës mund të preken nga kjo. E ndeshim në dy forma të smundjes, e fituar, që vjen nga mungesa e higjienës ushqimore, dhe forma e lindur transplacentare. Kjo ka rëndësi të veçantë nëpërmjet placentës, pra, sepse gjatë trembullimit të parë të barrës, nëse smuresh, mund të jap keqformime të lindur. Forma e lindur, sot një vëmendje të madhe i kushtohet toksoplazmozës së lindur. Pra, ajo transmetohet te gruaja 7 zanë nëpërmjet placentës tek fëmia, duke lënë pasoj defekte të lindura si hidrocefali, verbëri, shurdhësi, sëmundje neurologjike e të tjerë. Le të shpjegojmë më pak ciklin biologjik që kalon ky parazit. Nevojitet strehusi i ndërmjetëm që paraziti të plotësoj ciklin biologjik të plot nga vez të kthehet në formën kistike. Toksoplazmoza e fituar transmetohet njeriut në përmjet vezve të parazitit ose kisteve indore, pra, kur përdorim perime të infektuara me jashteqitjen e maces, ose nga fëmijët që mbajnë macen në duart dhe nuk i lajnë duart, kjo është një formë që merre direkt e transmetuar dhe fitohet në moment. Që ta kuptojmë më mirë, nga ky infeksion mund të preken indirekt edhe ata që nuk e kanë macen në shtëpi. Infeksioni nga macja kalon të brejtë si tek njeriu. Paraziti mund të infektoj shumicën e kafshëve, gjitarve, shpendve dhe të zojve, por duke qenë se shumëzohet vetëm tek macet, këto mbeten strehusi përfundimtar i tyre, kurse njeriu infektohet me anë të bujtësit të ndërmjetëm që janë qingji, lopa, dreri, deri, kaproli, shpendët e tjerë. Njeriu konsumon mishin i tyre, i cili është i infektuar me formën kistike të parazitit nga jashteqitjet e maces dhe produktet e pa pastorizuar, pasterizuara, mund të përmbajnë parazit, po kështu dhe uji i pishëm, sidomos i puseve ose burimeve që është i pa klorinuar. Shenjat. Gjithmonë flasim për formën e fituar, jep dhimbje trupore, zmadhim të gjendrave limfatike, dhimbje koke, dhimbje barku, ethe, lodhje. Një person me imunitet të dobët mund të ketë konfuzion mendor, kalon në një pneumoni atipike dhe çrregullime të pamjes. Pak informacion. Nëse gruaja infektohet për herë të parë, para ose gjatë shtazanis,
ka rreth 30% shanse për të kaluar infeksionin tek fëmia. Sa më herët në shtatzani të ndodh infektimi, aq më serioze do jenë pasojat. Në shumicën e rasteve, me prekje të hershme, ndodh aborti spontan. Mënyra më të mundshme të infektimit janë rënja në kontakt me feqen e maceve që përmbajnë parazit. Gjatë punimit në kopësht, gjatë ngrënjës e ushqimeve të paperpunuara mirë, pirja e ujit të ndotur, paraziti pra është shumë i përhapur në natyrë. Ka rëndësi testi gjatë shtatzanisë. Nëse dyshohet infeksioni, atëhere kërkohet në gjak antikorpet për toksoplazmozën. Nisur nga rëndësia që ka parandalimi i anomalive të lindura, sot janë arritur të prodhohen kite laboratorike për 4 smundje më problematike që janë përgjegjëse për këto anomali, konkretisht toksoplazmoza, rubeola, citomegaloviruset dhe virusi herpetik. Kur rritet IgM-IgA, flet për një infekcion të ri, të cilin duhet ta trajtojmë me rigorozitet nga mjeku obstetër. Kur rritet imunoglobulina G, flet që infekcioni e ka kaluar dhe organizmi ka fituar imunitet të zgjatur, pra nuk ndikon tek fëmia që ka në bark. Disa këshilla, nëse gruaja është shtatzan dhe është e infektuar me toksoplazmozën, për të parë nëse fëmia është infektuar apo jo, bëhet eko fetale për të parë praninë e likidit lëngut në tru. Për gratë shtatzana të cilat janë infektuar me toksoplazmozë, fëmia është i paprekur, mjekimi është me spiramicin. Kur planifikoni një shtatzani, rekomandohet të bëni analizën serologjike të torsh. Profilaksia, të vishet doreza sa herë që punohet toka, nuk duhet ngrën mishi i gjallë apo pak i përpunuar, të lahen enët e guzhinës me kujdes, me ujtë ngrot, dhe të lahen të gjithë frutat dhe perimet me ujë të bollshëm, të lihen të paktën 20 minuta në ujin e çezmës. Të ruhet me kujdes ushqimi për të shmangur nga prekja dhe ndotja nga macja. Dhe së fundmi, ajo që është e rëndësishme për personat që duam të mbajnë mace në shtëpi, kontrolli veteriner dhe pajisja me kartel vaksinimi e të gjitha kafshëve shtëpiake. Ju faleminderit.